Pas një pushimi të merituar, skuadra e futbollit Shkupi ka shënuar startin e përgatitjeve për vazhdimin e kampionatit në ligën e parë të Maqedonisë në futboll. Të martën paradite, futbollistët kanë pasur grumbullimin e parë në stadiumin e Çairit dhe më pas ekspedite e klubit shqiptar më njëherë ka marrë rrugën për në Tiranë, ku për një javë do të zhvillojë fazën e parë përgatitore. Kapiteni i skuadrës Muharrem Bajrami tregon se çka i pret atje. Na pret një fazë përgatitore në Tiranë 7 ditë e para. Sigurisht se kjo fazë nuk është e lehtë, por duhet maksimalisht të përgatitemi për atë që na pret gjatë sezonit. Kjo fazë, domethënë, është më e vështirë kjo fazë e parë. E mira është që ekipi do të jetë më një herë pas ditës së parë së bashku, sepse siç po shifet kushtet atmosferike këtu në Shkup nuk lejon që të zhvillohen përgatitjet e mira. Kryesia na ka mësuar që më një herë të fillojmë në Tiranë, ku shpresoj që të kemi kushtet mira. Po prej sot dhe deri me ditën e hënë ose të martën do të jemi në Tiranë. Pas të taj kemi mësa e di një dy ditë pushim dhe ajo faza kryesore në Turqi. Dhe shpresojme atje dhe të lujmë ndeshje kontroluese pra që kanë apre gjatë kampionatit. Ndërko, drejtori sportiv Omer Bunjaku ka folur për planin përgatitor dhe përforcimet eventuale në skuadër. Po, sigur që e dim sonte, sot këtu është shtubimi i parë dhe fillojme për Tiranë, ku do jemi një javë atje. Pastaj do vim dy ditë pushim këtu dhe do fillojmë fazën tjetër në Antali ku do të qëndrojmë 20 ditë. Por lojtarët që janë larguar deri tani kanë qenë në larguar me një bashkëpunim të dy anshëm, të cilët nuk kanë qenë në planet e edhe kryesisë, po edhe trenerit që është mentalisht. Dhe duke marrë parasysh se dy lojtarë deri tani të tim që janë larguar deri tash nuk kanë qenë në formacion të parë dhe besoj që me kalimin e kohës do sjellim përforcim ato që i ka kënë treneri dhe që janë planet e ti. Nuk do përmenim numra, nuk do gusmi të marrë me vetëm të marrë me lojtarë, do e shofë në mundësin më të mirë dhe të shfrydzojmë që në mundësi. Pasi që e dim ki fasë transfera nuk ka dhe shumë lojtarë të lirë, janë gjithë me kontrata, po besoj që do arim të bimë më të mirën. Presmi e ndë prej kompanijave që organizojnë atë ndeshjet me nga tregu me cëllën ndeshje, e lirë me cëllën. Po s'ku që kemi thonë në mas ndrim në trenerave dhe prurërën me të karonet dhe disa të ndryshime në kryesi, sinimi jo në kryesor duhet se në pjetës anë ligë, po të vjen rastit diçka për Evropë në këtë ashtë. Shkupi në kampionatin pranveror do tjetë pa Ilioskin, Stojkovskin, Lamçevskin dhe Tipuric, të cilët janë larguar nga klubi Çairës. Sezoni i dytë në ligën e parë të Maqedonisë në futboll do të filloj me 17 shkurt, ndërsa Shkupi ndeshjen e parë do të zhvilloj kundër Sileksit në Kratovë.